Do t'lidhem tani drejt për drejt me gazetaren ton, Flora Magjara, që do na informoj me saktësimin e motit për sot dhe natyrisht do t'na informoj lidhur me ngjarjet që do ta karakterizojnë ditën e sotme. Mirëmëngjesi Flora. Mirëmëngjesi Flora. Mirëmëngjesi edhe për ju në studio dhe për të gjithë teleshikueset. Na, çfarë dita është sot? Duket pa shi, pa mjegull, pa vranësira, po e po. Ha? Për momentin, po, për momentin nuk ka shi, vranësirat ka. Ashtu edhe si që është para poa që për ditën e sot me të jetë një mot i vranët dhe me riga të dobta të shiut, derisa temperatura minimale do të lëvizë nga 0 deri në 2 gradë Celsius, ndërsa ato maksimale nga 5 deri në 7 gradë Celsius. Në bazë të qyteteve, temperatura do të cilën. Në Prishtinë 1 minimale dhe 6 temperatura maksimale. Në Pej 1 gradë Celsius temperatura minimale dhe 6 gradë Celsius temperatura maksimale. Në Prizren 2 grad Celsius minimalja dhe 7 grad Celsius maksimalja. Në Gjakov, po ashtu do t'je temperatura njëjtë me 2 minimalja dhe 7 maksimalja. Në Istok, temperatura minimale është 1 grad Celsius dhe 6 grad Celsius është temperatura maksimale. Në Junik është po ashtu temperatura 1 grad Celsius minimalja dhe 6 grad Celsius maksimalja. Në Dragaș, 0 grad Celsius minimalja dhe 5 grad Celsius temperatura maksimale. Në Ferizaj, temperatura minimale është 1 grad Celsius, 6 maksimalja. Në Gjilan, po ashtu 1 grad Celsius është temperatura minimale dhe 6 grad Celsius temperatura maksimale. Në Kamenis, Besian, Mitrovic, po ashtu temperatura minimale është 1 grad Celsius, ndërsa maksimalja është 6 grad Celsius. Dhe në Malishev, temperatura minimale është 1 grad Celsius, ndërsa maksimalja do të shënoj 7 grad Celsius. E, më të mirë për 10 orë në konditat normale si jemi, Flora. Kemi edhe në gjanit, po, para në mirëra për ditën e sotë, Flora. Disa për tyre, po. Po, po. Grupi i miqësisë dhe me mbretërinë e bashkuar takohet me delegacionin nga Parlamenti i Mbretërisë së Bashkuar. Ngjarja zhvillohet në orën 9:15. Një ngjarje tjetër, ministra e Drejtësisë Albulena Haxhiu në kuadër të fushatës globale 16 ditët e aktivizmit kundër dhunës me bazë gjinore, do të lansoj kurrikulën për programet e trajtimit të dhunës. Ngjarja zhvillohet në orën 10. Ministria e Buqësisë, Pëlltarisë dhe Zhvillimit Rural organizon konferencen me donatorët për sektorin e buqësisë me titull Orientimet strategjike për zhvillimin e sektorit të buqësisë, pëlltarisë dhe zhvillimit rural. Ngjarja zhvillohet në orën 10. Fondi për popullsi i Kombeve të Bashkuara, Zyra në Kosovë, organizon trajnime gazetarë që do të trajtoj temën e menaxhimit të krizave të komunikimit, si dhe raportimin medial lidhur me regjistrimin e popullsisë. Ngjarja zhvillohet në orën 10. Shefi misionit për cjellës të zgjedhjeve të bashkimit e Evropian, Lukas Mandl, së bashku me ambasadorën e BE-s Thomas Zunjog, do të mbaj një konferencë për shtyp për të prezentuar gjetjet preliminare dhe konkluzione mbi gjendjen e zbatimet të rekomandimeve të misionit të BE-s për vëzhgimin e zgjedhjeve 2021. Ngjarja zhvillohet në orën 14:15 dhe ngjarja e fundit për sot, organizata jo qeveritare, You Can Do, organizon ngjarjen Darka e Errët, ku zyrtar lokal dhe ndërkombëtar, profesor e aktivist, do të darkojnë në errësirë totale dhe të diskutojnë rreth pozitës së personave me aftësi të kufizuar në shoqëri dhe hapat konkret që duhet të ndërmerren për këtë komunitet. Ngjarja zhvillohet në orën 17:00. Këto ishin dhe ngjarjet kryesore që do të zhvillohen gjatë ditës së sotme. Po, Flora, të falenderojmë shumë për këto informacione që përcolle që është në orët e parat mëngjesit, hershme të këti mëngjesi. Shpresojmë që të gjitha këto të jenë përmbledhura në edicionet tona informative dhe nuk dyshojmë për këto sigurisht që në RTK kemi më bollëk edicionet e lajmeve. Falenderit shumë për partitë janë.